Një zjarri fuqishëm i nisur mbrëmjen e së dielës dhe që ka vijuar deri në orët e para të mëngjesit të së hënës, ka rrezikuar rreth 50 shtëpi në fshatin Mali Hebaj. U desh ndërhyrja vet banorëve dhe shërbimi zjarfikës për të mundësuar shuarjen e tyre, ndërsa shkaqet mbeten ende të paqarta, ku nuk dihet nëse ka qenë një zjarrvënie e qëllimshme apo e ardhur nga një shkëndi e shkaktuar prej tensionit të lartë të energjisë elektrike, ku linja kalon përmes kësaj kodre. Banorët tregojnë se u deshën disa orë të mira për t'u përballur me flakët e zjarrit në mënyrë që ato të shuheshin plotësisht, ndërsa në rrezik ishin shtëpitë e tyre, si dhe stallat ku mbahet gjoja e gjallë. Por dëmtuan shumë në praborë kanë hi, kanë dëmtuar shumë gjona. Ndërtesat për baktit kanë dëmtuar. Edhe hardhijat, kopshtin gjithçka kanë pas. Për fat mirë nuk kanë kap shtëpijat. Ktu janë një 50 familje po. Shkaku thonë ka rëndë e prej ka biltuja, zdi që ta thonë herë o shreje s'ka rëa drita, të është i mbare se si ta zgjidhen ta se dalë në njënë me tjetërin. I shalë e shteti ka me vundur me pa punën e tyne. Na patë me rëspirë zotë i pështume, ka që është e apon. Ka parë me shpia? Da me ka, po nuk e dinte se kena kontrolu të, apo zdi se si, prej zotë i ke rëspirë me pështume. Ka për hinë për shpia, në për banesa ka një zemë i qikum, në për shpia ka marë krejt, këtë lagje. Po falenderojmë zjarfikësat, falenderojmë punëtorët e zjarfikësave, ju lumë që ndurët edhe ata katonit tonë bashkë, pështume me fjallë, pështume. Baja ki këto, gjysa katonit e si për kajtë komplet. Me gjithë se zjarfikësat kënë arë shpejt, risku jonë, kënë arë shpejt, e kënë shu zjarëm. Rastet e zjarit ashtu si për gjatë muajve korrik dhe gusht, edhe në 15 ditën e parë të shtatorit nuk kanë munguar në qarkun e Shkodrës, ku janë djegur me 10 hektar, pyje pishe, shkurre, por dhe si përfaqe të tjera të gjelbërta. Në pjesën më të male, zjarët kanë qënë të qëllimshme, por autorët kanë munguar, pasi policia dhe prokuroria nuk ka arritur në identifikimin e tyre dhe vënjen para përgjegjësis. Shërbimi zjarfikës her pasere ka apeluar që të tregohet kujdes, veçanërisht në hapjen e kullotave të reja, pasi zjarri si pasojë e temperaturave dhe thatësirës së tej zgjatur mund të dalë jashtë kontrollit e të rrezikojë shtëpitë e banimit.